Allah për fatë, o Muhammed, ne e patëm dërguar më parë. Musaun alayhi salam bi ayatina, me argumentet tona qarta, shumë qarta, te Firauni mallkuar dhe paria tina. Ashtu sikurse që të kemi dërguar ty o Muhammed me argumente qarta te paria jote, te popullit, te Mekasit, te Kurishit. Atje Musa alayhi salam i tha Firaunit dhe parisë Firaunit, un jam inni rasulu rabbil alamin, un jam rasulu pejgamber i dërguar i Zotit të gjithë botrave. Edhe ti po i thuaj popullit tan, un jam i dërguar i Zotit të gjithë botrave. Misioni është i njëjtë. Pra, ja se çka i ndodhi atij robi atje, i cili edhe ai ishte i dërguar, edhe ai u tha popullit të vet, Firaun dhe parisë të tij, sikurse ti që po i thua popullit tan dhe parisë tane, se un jam i dërguar i Allahut, andaj do të më besoni mua se jam i dërguar i Allahut, dhe ja këtu janë argumentet që un jam i dërguar i Allahut. Po kështu i tha edhe Musa. Dhe kur Musa alayhi salam u erdhi atyne me argumentet tona, të filluar nga shkopi, dora dhe argumentet të tjera, ata u talleshin me Musa alayhi salam. Pra, bënin hajgare me te, që shë bënin hajgare pejgamberin, sallallahu alayhi wa sallam. Bënin hajgare. Imam Kurtubiu thët, hajgare atyne, këto përqeshja, talje atyne, nuk është e ndërtuar mbi bin parimin e bindjeve të tyne se nuk është pejgamber. Jo. Ata i përqeshnin, i dhakun është me kesh, po kuptim është me i përqesh me bëj shaka, me qëllim që me i bind popullin, popullin me manipulu me masën me manipulu, Firauni me pari, se lene se këtu të sensja, të mërkolli tina, këtu shenjë argumenti që i ka silke, për dhe na kur dojnë e silëm, në gjajshme, bilidhë më të më dha. Andaj e më si mërë në serjes këto. Se si janë sen. Në fakt, ata dinin dhe dijen e tyne se janë argumente binë se prej Allahut të madhruar, por nuk i prënën. Nuk ndodhë që Firauni dhe popullit të ti, të ju dërgojmë dhe një shenjë, një argument që e vërtetën profetësi, pejgamberllokun e Musaut alayhi salam, e që pastaj të vijë një shenjë tjetër, që aja mështë jetë edhe e tjetra bindë se kurse kjo, dhe shenjë pas shenjë, ju dërgën i madhi Allah argument. Se Musa vërtet është i dërguar i Allahot Azza wa Jall. Ne ju dërgënim aty në argumentet e një pas njëshme, por ata i mëhanin ato. Dhe ne indëshkuam, ju i shkatruam, shkatrim ju vjen ma vonë, të është indëshkuam, leallehum jërgjion, ndoshta ata këthehet. Nëse që është fatësia e madhe, ku gati se vdicenuni, sa që kanë thonë historianët dhe komentatorët të Koranit, krejt pëmë të tyne që ka i kishën, veç ka një jabënd. Shembol hurmja një hurme, protokollin një, ananasin një, se në gjithë ka ananas shumë, ka klime zëdhëtare gjithë. Dhe kështu më radhe që ka një, ndrithë në zbojnë për e qëtë, thëtësi e madhe. E që Allah i madhruar, këtu në i cektush, të lojët të dënimeve, të ndëshkimeve, të përkëshme. Sepse Allah pa thët, lallë hum jërgjion, ndoshta ata kthehen. Pra, qëllimi është që ata me mbledhë men, më vetë dije su, e më këthi. Ani pse në vetë në dije në Zotit të hershme, është se këta nuk kanë më këthi. Por dije Zotit të hershme është në të qka. E Allahu dënë që kërjesave, të ju sjela te qka ata binden vetëme, veti ju vetë binden ata. Dhe vërtëtohet, di apo vijen vend, di e hershmet madhe të Allah. Ne ndëshkuam Firaunin, familjen e ti, poplën e ti, bisinin me thatësi, që është thash më herë. Thatësi, s'ka shi, doj me vdekuni. O naksin minë thëmërat, paksim të fryteve, leallëhum i dhe kërun, ndështë, analen dhe mendoj, dhe këthehe. Pas të e thëtë Allah më poshtë, fa arsalna alayhim at-tufan, më pas dërguam atyre për mbytje uj u shkatërroi çdo gjë edhe uji shkatërron çdo gjë ul jirad, e pastaj Allahu u dërgoi aty në ushtrit pafund të karkalecave. Dhe kur kemi folur në surën Al-Araf, kjo punë ka qenë ka 15 vjet ndoshta. Kemi thënë atje se është një hadith, por është i dobët, se ushtria më e madhe e të madhe të Allahut janë karkalecat. Ushtria më e madhe në numër e të madhe të Allahut janë karkalecat, e ka thënë Ibn Kathiri, por kemi thënë se hadithi është i dobët. Këtu Allahu ka dërguar karkaleca, të cilët nuk
kanë lamë, është qimë, drethë, që ka gjojnë për pare që nuk e bojnë rafsh, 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 rafsh. Ol kummele, el kummel kanë thonë rrishna, në komend tjetër kanë thonë është për qëllim morë. La ilaha illallah, nuk e kanë lamë vend kënë. Wabba fadja, pastaj ka dërgu zoti bret koca. Sa që kanë thonë ulemat, në komend të këtia jeti, nuk kanë ndodhë vend me ngrit, diska me që, diska jashtë të kena anë me që përpjeta, s'ka dë, nuk kanë fazë ku shke, linë, kanë, mën, ku e qesin për i bret koca. Sa që kanë pasër problem me folë, se kanë hy në gojë. E madhë është Allah, në dëshkim, në është ta mbledhin men. Këtë nësure zëkhrë pa të kemi dërguarë ndëshkime, në është ta mbledhin men. Por nuk për i cek cilat ndëshkime. Ama ne ka cek nësure të l'Araf, këto që për i lezëj une. O dëme, pas ta ju kemi dërguar aty në gja kon. Thuj ndryshe shëndrimin e ujit në gjak. Sa që nuk ka bo vakija ta me që ujt në altë gotën, apo me të marë uj e që nuk ju ka shëndru në gjakë. Dhe janë detyruar me pijakë. Për deri sa qëta ujtin jetit, kure kapnin Izraelitet, populli mësaut me pi, nuk është shëndrën të gjakë. Kure kapnin këta me pi, është shëndrën të gjakë. Ska kjo punkështu. Ajatin më fosë salat, krejtu në shenja të detajuara, nga i madhi Allah azze o gjelë për ta, feste këpëru, u kanu qaumen mëgjrimin dhe ata rëtën mendjen, me gjithate rëtën mendjen dhe ishin popull kriminal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فقال إني رسول رب العالمين فلما جاءهم بآياتنا إذا هم منها يضحكون وَمَا نُرِيهِمْ مِنْ آيَةٍ إِلَّا هِيَ أَكْبَرُ مِنْ أُخْتِهَا وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ وَقَالُوا يَا أَيُّهَا السَّاحِرُ ادْعُ لَنَا رَبَّكَ بِمَا عَهِدَ عِنْدَكَ إِنَّنَا لَمُهْتَدُونَ فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الْعَذَابَ إِذَا هُمْ يَنْكُثُونَ وَنَادَى فِرْعَوْنُ فِي قَوْمِهِ قَالَ يَا قَوْمِ أَلَيْسَ لِي مُلْكُ مِصْرَ وَهَذِهِ الْأَنْهَارُ تَجْرِي مِنْ تَحْتِي أَفَلَا تُبَصِرُونَ أَمْ أَنَا خَيْرٌ مِّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ مَهِينٌ وَلَا يَكَادُ يُبِينَ فَلَوْلَا أُلْقِيَ عَلَيْهِ أَسْوِرَةٌ مِّنْ ذَهَبٍ أَوْ جَاءَ مَعَهُ الْمَلَائِكَةُ مُقْتَرِنِينَ فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوهُ إنهم كانوا قوما فاسقين فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين فلندريم الله نمضروار تبارك وتعالى سندوس Zotin e gjithësisë. Salavat dhe selam i dërgoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Familjes e tij, shokëve të tij, dhe të gjithë atyre muslimanëve dhe muslimanëve, të cilët rrugën e atij burrë të madh e kanë ndjekur dhe kanë pasuar deri sa dhe kësaj dite dhe ata të cilët vinë pas nesh deri në kiamet. Pasaj të ndëruar, edhe me të jemë në surët e Zëkhruf.
Ma konkretisht jemi në jetën 46 apo 26 deri tek ajeti 56 tek kësaj sure e të bekuar. Ku i madhi Allah Azza wa Jall. Pasi cekim më herët disa dyshime të idhëtarëve me kas, disa thuaj edhe akuzën, forëm të akuzave, dyshime, akuzat e tyre, rrëth profetësisë e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, se ku e gjeti Zotit bashkët njëri për të shpallur pejgamber, kur dihet se ka njerëz që janë më të pasur dhe më me famë e më me autoritet se sa kënë njeri. Sikurse, ta kështë të zedhur, ndo një njeri nga dy qytetet tona të një ora, këshën për qëllim Mekën dhe Taifën, e që ajeti ka kaluar më lartë. Allahu më dhëruar tani, o sjell shembull me kazda, se nuk janë të parët këta njerës, të cilët e sjellin këto dyshime, thuaj ndryshe, të cilët i marrën si pretekst këto dyshime, këtë gjendjet pejgamberit të tyre, për ta akuzuar, për ta përgënjështruar misionin e tij, për ta refuzuar mesajën e tij që e sillte nga i madhi Zot, por ka pasur edhe më herë. Dhe ja, shembulli konkret i Firaunit dhe parisë tina. Karshi Musaut alayhi salam, edhe ata të njëjtën gjë, të njëjtën metodë e përdorën. E që i nën kuptan se piknisja, zanafila, e këndërshtimit të mesajit qëllor të profetësis së pejgamberit, është njëjt. Këtu në Mekë, dhe mija vita tje me herët, të Firauni, respektivisht të Musau, alayhi salam. Këta këtu për justifikohen se ku e gjithë Zoti këtë njëri, jo me emën, jo i njohur, jo autoritativ, jo i pasën, i rritu njëtimet i tjerë, të pasë të tjerë si mbas ty në shumë meritorë, për një të nxha edhe Firauni e përdori si pretekst atje më parë Karshi Musaut. Këte, Allahu Azza wa Jall u asolli edhe me kazne, si kundër përgjigje, për një të nkohë edhe stimulim dhe sabër e gajret pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam, sikur thotë Imam Taberiu dhe të tjerë, që ti Muhammed alaihi salatu wassalam ke shamboj me këtë gjendje që ballafaqohesh me popullin tënd, me këtë krenëqësie, këtë inate, mendje madhësie, arrogancë, arrogancë për kuptimin e plot fjalës, ngjaj shumë ka pasur më herët. Andaj të pasaj, merri ernek, ulul azmi min rrësull, pejgamberët të mëdhej, dhe ja, konkretisht, Musau alayhi salam, edhe këti ndodhi, se shtë ndodhi ty, edhe kjo balafaqua me njerëz kreneq arrogant, sigur se që më balafaqua është ti. A i bëri sabër, për sabër edhe ti. Ate nga dhe njëu i madhe zëtë, komet nga dhe njëu dhe ty. Armikin e ti e fundosi ma dhe zëtë shkatëraj, ka me shkatëro dhe armiqët e tu. La ilahe illallah. Për të treguar më pas, disa dyshime tjera të cilat të sjellë Firauni, e që janë pak të loj të veçantë që i cekë tu, dhe për të treguar se si ma dhe Allah ju hakmar ati të malkuari, krejtë kjo në pika të shkurtura. Tani, shkojmë tek ajete, të komenti ajeteve njën nga një, duke mbështetur të madhe të Allah Azza wa Jall, dhe duke kërkuar prej tina lehtësim dhe sukses, dhe themi mas'udhu billahi min shaitanir rajim, wa laqad arsalna Musa bi ayatina ila Fir'auna wa malaihi. Fa qala inni rasulu rabbil alamin. O Muhammed, sallallahu aleyhi wa sallam, Allah përfët, o Muhammed, ne
e patëm dërguar më parë. Musaun alayhi salam bi ayatina, me argumentet tona qarta, me argumentet tona qarta, shumë qarta, ila Firaune, te Firauni mallkuar, dhe paria tina. Ashtu sikur se që të kemi dërguar ty o Muhammed, me argumentet qarta, të paria jote, të popullit, të Mekasit, të Kurishit. Atje Musa alayhi salam i tha Firaunit dhe parisë Firaunit, unë jam inni rasulu rabbil alemin, unë jam rasulu pejgamber i dërguar i Zotit të gjithë botrave. Edhe ti po i thuaj popullit tan, unë jam i dërguar i Zotit të gjithë botrave. Misioni është i njëjtë. Misioni është i njëjtë. Pra, ja se që ka ndodhe ati robi atje, i cili edhe ishte i dërguar, edhe jo tha popullit të vetë, Firaun dhe parisit ti, si kurse ti që pa i thua popullit tënë dhe paris tane, se unë jam i dërguar i Allahot, andaj do të më besen i mua se jam i dërguar i Allahot, dhe ja këtu e në argumentin që unë jam i dërguar i Allahot, po kështu i the dhe Musa, Firaunit dhe parisit ti që kemi cekur, sa e sa herë, se me qëfar argumente i soli, ju hirdhi Musa Firaunit, shkopin, shtagen, shkopin, dorën dhe argumentit i tjera, e që kemi cikur shumë herë më parë, ku ka qenë dashur në qenë të mjaftuara këto argumente, bindë se vërtet Musa qenë ka pejgamberi i Zotit. Sigur se që ka qenë dasht argumente që pëjsel pejgamberi, e që është Korani, e që ata i kalen të në mërkullive që a ka sillur Allahu në përmi pejgamberit të tjerë në këtë rasë mësaot, o atë e kalën Korani, se është mërkulli me e madhe, dhe këta Mekasit e tu po e din që kjo është mërkulli, sepse këta së përmuj me sijel diçka si Korani, ma dje asë një surë, ma dje asë një ajet, andaj dhe këta tu të ka qenë dasht me të besu ty, por ty për të këndrështojnë, edhe Musaun e kanë këndrështu, ty për të refuzojnë, edhe të kanë refuzu, ty për të përgënjështrojnë, edhe të kanë përgënjështrua. Felemma gjaëhum bi ajatina, idha hum minha, jadhakun. Dhe kur Musa alayhi salam, u erdhe atyne me argumentet tona, me argumentet tona, të filluar nga shkopje, dora dhe argumentet të tjera, ata u talëshin me Musa alayhi salam. Pra, bënë në hegare me te, që shë bënë hegare pejgamberin, sallallahu alayhi wa sallam. Bënë në hegare. Imam Kurtubiu thot, hajgari aty në këto përqeshja, tali aty në, nuk është e ndërtuar në parim në bindjeve të ty në se nuk është pejgamber. Jo, sepse kemi cek me parë surët e shuara dhe në rëmë, dhe në sderë, në hudën, në arafe me para që shumë surët Koranët, në kasasët e tjera, kemi cikur se qëfar ndodhi kër Musau a hodhi shkopin, kër Musau a nëzirë këndorën prej gjinit vetë dhe së ndëqante të tjirë, dhe ata mahnetën pasaj debatin polemikin mes Musaut dhe mes magjistarve, pasaj besimin magjistarve në nështërimin e tyne, se si nështruan në Allahut Azza wa Jalla, besuan Musaun e pranuan me u gëzhduar, me u kryqëzuar për së gjalli, por nuk pranuan me u këthyllë njëherë në fejnë e Musaut. Pra, nuk ishin mrekulli që mundëshin me injëru. Andaj në karan, të keshën të këto qaqë lehtë. Pra, të Kurtubiu thëtë, ata i përqeshënin, edhe hakun është me keshë, po kuptim është me i përqeshë me bëjë shaka, me qëllim që me i bindë popullin, popullin me manipulu me masën, me masën me manipulu, Firani me pari, se lene se këtu të sensja. Këtë mrekulli tina, këtë shenjë, argumenti që i ka silë kërë, për dhe në kur dojnë e silëm. Në gjajshme, bilet më të më dha. Andaj e mësi mërë në serios këto, se si janë sen. Anë fakt, ata dinën dhe dijen e tyne se janë argumente binë se prej Allahu të madhruar, por nuk i prënallë. Fëtë Allahu në vazhdim, wa ma nurihim min ajetin, illa hija ekberu min uhtiha. Nuk ndodhë që Firaun dhe popullit të ti, të
t'ju dërgojmë do një shenjë, një argument, që e vërtetën profetësin, pejgamberllokun e Musaut alayhi salam, e që pastaj të vijë një shenjë tjetër, që ajo mos të jetë edhe tjetra bindës se kurse kjo, dhe shenjë pas shenjë, ju dërgon i madhi Allah argument. Shenjë pas shenjë, shenjë u dërgon argumente, fakte, dëshmi, se Musa vërtet është dërguar i Allahot Azza wa Jall. Pra, u kemi dërguar atyre shumë argumente, të një pas njëshme, se cila prej tyre më bindëse, se tjetra, se Musa është i dërguar i Allahot. Ku për pas këtyn argumenteve që i cekëm shkopit edhe dorës atje, që i cekëm e pak ma poshtë, fatësia e madhe të cilën nga dërgaj Allahu Azza wa Jall, e pastaj përmbytje të mëdha që i Zoti ishi shumë, e pastaj kërkalesat e shumët, e pastaj morrat apo rishrat e shumëta, e pastaj bretkosat e shumëta, e pastaj shëndrimi e ujit në gjakë, dhe kështu më radhë argument pas argumente, se cila apo se cila argument më i fortë se tjetri, më bindë se sa tjetri, se Musa është Resulullah, i dërguar i Allahut. Fa akhadhnahum bil adhabi la'allahum yarji'un. Ne u dërgonim aty në argumentet e një pas njëshme, por ata i mëhanin ato. Dhe ne indëshkuam, ju i shkatruam, shkatrim ju vjen ma vonë, këto është indëshkuam, la'allahum yarji'un, ndoshta ata kthehen. Indëshkuam, u aqum, u adërgum atyre, që të shenja, dënime, të cilët një të ku ka qenë edhe fakte, për profetësinë e pejgamberit Musa a.s. që i cekëm më herët, nëse që është fatësia e madhe. Ku gati se vdicën uni? Sa që kanë thonë historianë dhe komentatorë të Koranit, krejt pëmë të tyne që ka i kishën, veç ka një jabëndë. Shambullë hurmja, një hurme. Protokollin një. Ananasin një, se në gjithë ka ananas shumë. Ka klime zëtëtare gjithë. Dhe kështu më radhe që ka një. Ndrithë në zbojnë për e qëtë. Thatësi e madhe. E që Allah për madhruar, këtu në i cekë, këtu lojë të dënimeve, të ndëshkimeve, të përkashme, sepse Allah pa thot, la'allahum yarji'un, ndoshta ata kthehen, pra qëllimi është që ata me mbledh men, mu vetë dije su, e mu kësi. Ani pse në vetë në dije në Zotit të hershme, ani pse në dije në Zotit të hershme, është se këta nuk kanë mu kësi. Por dije Zotit hershme është në të qka. E Allahu dënë, që kërjesave t'ju sjell atë që ka ata binden vetëme, veti ju vetë binden ata. Dhe vërtetohet, di apo vijen vend, di e hershmet madhe të Allah. La'allahum yarji'un, ndoshta kthehen, ndoshta kthehen. Allahu i madhruar në surët Al-A'raf, kur fletë për Musaun gjatë, dhe s'jil fragmentet të ndryshme të jetës së Musaut. E sura Araf, e surja e dytë me gjata në Koran, në surës Bekare. E një pjesë të madhe, shumë të madhe, të surës Araf, e mërë jetë a Musaut a.s. Ndërtu atje në Araf, Allah Azza wa Jall në i cekë, në një detaje. Këtu ndëshkime të përkashme të cilat u asjel Fir'aunit dhe popëllët të ti. Fëtë Allahu, o leqad e khadna ale Fir'aune, bisinin o naksin minët thëmërati, la'allahum i dhekkerun. Ne ndëshkua
Firaunin, familjen e ti, poplën e ti, bisinin me thatësi, që është thash më herët. Thatësi, s'ka shi, dojnë me vdekoni. O naksin minë thëmërat, paksim të fryteve, leallëhum i dhe këron, ndështë, analem dhe mendojnë, dhe këthejnë. Pas të e thëtë Allah më poshtë, fë ërsen në alejhimu të tofane, e më pas të dërgua matyre për mbytje. Uj, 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 u ashtë katëraj. Gjdo gja. Gjdo gja, edhe uj është katëraj, gjdo gja. U alë gjerad, e pas të e Allahu u dërgaj aty në ushtrit, pa fundë, të karkalecave. Dhe kërë kemi folet në surë të larafe, kërë punë ka qenë, ka 15 vjetë, ndoshta. Kemi thonë atje, se është një hadith, por është i dëptë, se është rria më e madhe, e të madhe të Allahën karkalecat. është rria më e madhe në numër, e të madhe të Allahën karkalecat, e ka cekë ibn Kathiri, por kemi thonë se hadithë është i dëptë. Këtu Allahu ka dërguar karkaleca të cilët nuk kanë lanë ushqim dreth, që ka gjojnë për pare që nuk e bojnë rafsh, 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 rafsh. Ul kummele, ul kummel kanë thonë rrijna. Në komend tjetër kanë thonë është për qëllim morët. Morët. La ilaha illallah, nuk i kanë lanë vend kënë. Vëbë dhafadja, pas ta i ka dërgu zoti bërët koca. Sa që i kanë thanë ulemat, në komend të këti ajeti, nuk kanë ndodhë vend me ngritë, dishka me qurë, dishka jashtë të kjena, anë me qurë përpjeta, qëka dëvë? Nuk kanë fazë dhe ku shkelin kanë më në kohë e qesin për i bretë kocave. Sa që kanë pasër problem me folë, që kanë hy në gojë. I madhë është Allah, në dëshkim, në ashta mledhin mend. Këtë në surë zëkhrë pa të kemi dërguar në dëshkime, në ashta mledhin mend. Por nuk për i cekë cilat në dëshkime. Ama ne ka cek në surët u l'Araf, këto që për lezëj une. O dëme, pas ta ju kemi dërguar aty në gjakon, thuj ndryshe shëndrimin e ujit në gjak. Sa që nuk ka bo vakija ta, me që ujt në altë gotën, apo me të marë uj, e që nuk ju ka shëndru në gjak. Dhe janë detyruar me pijak. Për deri sa qëta ujtin jetit, kur e kapnin Izraelitet, popullin Musaut me pi, nuk është shëndërën të gjak. Kur e kapnin këta me pi, është shëndërën të gjak. Cka kjo pun kështu? Ajatin më fos salat, krejtu e në shenja të detajuara, nga i madhi Allah azze o gjelë për ta, feste këpëru, wa kanu, kaumen, më gjërimin, dhe ata rëtën mendjen, me gjithate rëtën mendjen, dhe ishin popull kriminell. Kështu që Allah i madhruar, u adrëgajnë dhe u pëthët këtu në surët të Zëkhruf, ne i ndëshkuam ata me lojët të ndryshme të dënimeve, leallëhum i rëgjion. Ndështë të këtheje. Pas taj pa thëtë Zotin a jetin vijus. Kalu ja e juhe sahirë do lëna rabbe ke bima ahida indek, innena le muhtedun. Kura dërgën të Allahu ndo një shenjë atyne, ndo një denim dëshkem atyne, ata i drejtonin Musa. Se denin që api Zotit, ku ti kapë zori, drejtohë aty ku dëhet, aty ku dëhet, kër t'i ka bëzori. Po, kër t'i ka bëzori, s'ka ma ateizëm.
s'ka mund jam dikushe. Kur të ka pëzori, këthehen vesh ku me zjet një shpetëm dikon. E Allahu pa thot këto, kur I kap të kësë sikleti mal, në njërë për tjene denimeve të lartë përmendora, këta ju drejtanin, Musaot dhe I thane, Ja, ejuha sahir, o ti magjistar. Ka thani mëm Taberiju, këtu nuk është qëllimi magjistar në formë në nëqmuse. Jo, të këta për kontrazi magjistar ishte privilegj ndëri mal. Dhe konsideronin ulemar e zemanit tyne ishin magjistar. Thuj ndryshe, kush ka qenë magjistar të ta, ka qenë alimi madhë. Andaj, I kanë drejtu atina, o, ti alimi madhë. Por e kanë përdo shprehin, o, ti magjistar. E që kanë kuptimin, o, ti alimi madhë, djetari madhë. Lutën Zotin tanë, për besën që ta ka dhonë Zotin, për premtimin që ta ka dhonë Zotin. E cili premtimi? Nëse besënë, Nëse besani, u apëzëllëm dënimin. Pra të letna për hirtë përëmtimit tënë, së të kallonë Zotin, letë Zotin tënë, letna apëzëllën këtë ndëshkim, inëna le muhtedun dhe ne po drejtohemi, po vëzohemi, pra po vina binare në rrugën që po në lypti. Po bëhë muslimat. فلما كشفنا عنهم العذاب اذا هم ينكثون اني بثت الله برهير الدعاء لوتي سمساف نو بزلو دنيمن و بزلون ما دنيم و نالم برتكوتسات و اكثنم اوين بي جاكوت ني اوي ترندم و اشدوكنم مورات ابو ريشرات كركاليتسات و شنم شي كركاسين ثاتسي kur ka pas shëmshiu, anal një mshiun, u apëzëllonim atë në dëshkim, për hirë të lutjes e mësat për ta. Po që ka ndodhte, idha hum jenë këthun, ata prape thënin betimin, përmtimin dhe o këthënin, në vazhdonin, në fejnë në bindjet e tyre, idhujtare, pagane, në këfër, në shirk, në menzimavësi, në arrogans, në luft kundër mësat, aleyhi selam dhe kështë të mëral. Ndjej shumë me këte, thëtë Allah, këtë në surët të l'Araf, që se këmë herët. Fëllëm, bële këtë në surët të l'Araf, e se këdhe më qartë. Fëllëm ma vëqa alihim o regjëso, dhe kur atyre ndolë të ndonjë ju piktinë në dëshkime që se kënë më herët. Kali, ja Musat, alana, udo lana, rabbeke, bima ahide indek, o Mus, lutë zotin tëndë, për besën që ta ka dhanë të zotin. لين كشفت أن الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل إتنا سناهيكني بك الدنيم نيكنا متبسو تو ذكنا متظان إزرائيلتت مشكو متو سبس موسى كيشت دو كركيسة شي فرعون تابسن زوتين حق تعلن أطفار أربودالاكية تشمن دوري سأون يملكوش سنقازت ترباسمية Por, ta pësën Zotin haq dhe ja këtu në argumente që ajdo të më pësën Zotin haq. Edhe populli ti, parjeti e ta që duan ta pësën. Kërkesa dyte, mësat ishte, Izraelitet, të cilet kishin ardhur, që nga koha Jakubit Alehi Selam thuhet para 400 viteve, që kishin ardhur disa 10 veta, në krye me kryplakun Jakubin Alehi Selam, e ta shenë bërë 100 mira, me I leju njerëzit, bëllë ke sklavruare, ke torturuare, ke masakruare, ke shpërdoru njerëzit, janë njerëzit Zotit, Zotin ka ardhru mu, ti me leju ata me marrone, dhe më këthime ta në Bejtul Maqdis, në Kudës I Sherifin, apo në Mesdhul Aqsa, ku është sëtë, në Palestine. Këtu që këta pëjthojnë këtu, veç heshna e të këtu dënimi njëve. Na, e ke besën e Zotit që na, përta e po fjallën që ne këna me të besu, dhe këna me leju që Izraelitet më arë me ty. Por nuk ndodhë të kështu. Felema ke shef në anë mërëse, ila e gjelin hum baliguhu, idha hum jenë këthun, dhe në sahëre u apëzëllonim atyre, atë dënim për një afat kohor, ata prap e thënin betimin. E ulemat kanë thonë, si Ibn Gjevziju dhe të tjirë kanë thonë, kanë thonë komentatorët e Koranit,
Çdo dënim për këtyne dënimeve që ceka më lartë, ka qëndruhe të ta një javë ditë, nga e shtuna dhere të shtuna në tjetër. Çdo dënim. E pas të ka lutë më saune, lutë të zotën, lutë të zotën, lutë të zotën, me në pëzullu këtë dënim dhe Allahu a ka pëzullua. E pas ngritës e këti pëzullim, ngritës e këti dënimin, ata ka najti një muaj ditë të qetë. Pas një muaj dite, e o ka qërë dënimin tjetër, për i qëtunës në qëtunën. Prapë ka lutë musën, lutë të zotën, me në pëzullu, dhe Allahu ka pëzullu. Prapë ka najti një muaj ditë qetë, dhe prava o ka dërgu Allahu dënimin tjetër. Dhe kështu më ranë. Dërsa Wahbi ibn Munabbi, Allahu pas më shëruar, thët, se mes çdo ditë dënimeve ka pasur nga 20 dite, nëse 30 ditë, 20 ditë, nuk ka ndonjë dallim shumë të madh. E rëndësishme është se Allahu Azza wa Jalla po tregon për arrogancën e tyre dhe se sa ka hik Musa me ta, alaihi salam. Pra, ata i drejtojnë Musës, edhe në formën, kënë se privilegjuar, o, ti alim, lutë të Zotin tëmë, që të ne pëzëllon dënimin. Ndo shta ne, këthejhemi. Musa lutej, Allah a pëzëllon të dënimin, por ata prapa shdanin me bindet e tyre pagane, idhujtare, me kufrë shirk në tyre, dhe me njëtën kohë, edhe duke kundrështuar Musa, duke torturuar bënë Israelet, dhe kështu më radhë. E këtu Allah thëtë, felema këshef në anë malabi dhe hamin këthonë dhe kur a pëzëllëm dënim në tyre, ata vazhdojnë të qëndrën një të njëngje. Ta shënë vazhdojmë, Allahu në i cekë dësa përpjekje të Firaunit për ta bindur popullin e vetë, se aji e ka mirë dhe se Musa e ka keshë dhe se ata nuk dohet në asë një rëthamë, në asë një formë, të mashtrohen e të besoj Musën. E qka për thëtë Firaun? Dreqima dhe kamaj. Aja kam dreqima. Wa nada Firaun fi qaumihi. Kali ja qaumi, e lejse li mulku Misre? Firauni, kanë thonë dhe lëmat. Këtu shenja që ja dërgaj zotë që të seken më herët. Oj ka thonë dikush për i këshiltarëve, oj ka shku mendja, se ka mundësi mësë po bindën këta, popullim. Dhe një ka një, shtohëm dikur tani që i bajone, njerëzve, më marën pështetin, e pështeti ambel. Andaj, si duke t'ja prapazit dikush, ose lindu ideja ti vetë, me i të bu parin e vetë, po edhe, si me thonë, kre pleqt e popullet vetë, sa ma shumë njerës. E s'ka dhe gjikim lëdhë këtë popullin e në një vend. Por me më lëdhë sa ma shumë njerës, apo parin e se cilit fes, apo me më lëdhë njerës, që një amoj të një fjallim atyne. Edhe po i thëtë, wa na da Firaunu fi qaumihi, dhe Firauni ju drejtu popullit vetë, pa thëtë këtu. Jo paris, popullit. Pra, më shumë se sa paria. Sepse ka rrëkë si kleti mësë popullit për besëm në saun, alehin selam. Kale, ja, kaumi, dhe o, ju milet. Ka mendim se ka dërguar personat vetë, që ju më shku fisën fisë, qëtëm qëtëtë, fshatëm fshatë, dhe më jamoj ka një fjallim, e që është legjike. Por ka mundësi edhe i thirë se kjo mretë, dhe i vini një vendë, një sheshtë të madhë, për poshtë Paris vetë edhe nga një përfaqësues, të themi ashtu, apo më shumë, të çdo zone, të çdo bashkije lokale, apo që shme thonë me fjallore në sëtë. Më rëndësi, Allah për thëtë, dhe kjo i thabë, miletit, o, mileti jem, e lejse li mulku Misre, u hadhihil enharu të gjiri min tahti, a, nuk është po shteti i Egjiptit krejti jemi? Apo, a, nuk jemi në po shtetarë, sëndimtarë, mret i krejt Egjiptit, sa krahine, sa zona këtu, sa qytete, sa fshate, sa krejt, a jemi në mret i tyne?
Po, qashtu është mërat jeti, gjush nuk je mërat? A, nuk e shihni, a nuk pëhecin këta lumej? E këta lumej ka përdur shumës, ka mënë si ka pas për qëllim disa lumej, por ka mënë si ka pas për qëllim lumin nil, e qëllë ka qenë lumi me i famë shumë i një orë, e që ka kaluar pram palatit të ti, po ka mënë si me qenë dëgëzuar, pra dekte lumit nil, a, nuk e shihni, se si edhe lumi nil me dekte tina, e ecë në në palatin tim. E felat të besirun, a nuk pëshihni? A nuk janë këtë që kjo thëmë unë, fakte dhe argumente, se unë jam i madhë, se unë jam i pasër, se unë jam pushtetar, se unë kam këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë dhe këtë. Bile me shumë se sa kaqë, Allah përshkrua në surët e Naziat, atje, në fund, Kur'anin, gjuzin e funit, ku thot këj malkuar, fe hashere fe nada, i të bëj dhe thiri, u drejtua, ju drejtu miletit, fe kale, ana rabbu kumul ala, o, ju njerëz, unë jem zoti juaj më i madhë, fe akhe dhe hullahu, në kale lë akhireti, u lë ula, e Allahu ndëshkej në dynja, po edhe në ahiret. Pra i të bëj miletin, dhe po pja u numran miletit, mirat e tina, meritat e tina, po shtetin, pasurin, famën, e që po dërmë ju të regu në mënyrë indirekte, se onë një mëjmë një se kë, dhe kësh është kë? Andaj, mës të shkën kujtë mendja, e me mëndu, me ndru fenë, me o këthyën fenë e mësatë. E fela të bësirun, a nuk pëshihni jo? Nuk pëshihni se kush jam unë, qëfar për shteti kam? Pas të e thëtë, em e në khejru min ha dhe ledhi hua me hinun, vëla je ka do ju bin, onë jam e i mirë, tash për e shprejë. Për para më lartë ose lë argumente, a më tash edhe për e cekë ata që e më shefte në nëvedijen e vetë, onë jam e i mirë. Sësa kë që është i nënqmua, të eshat me harna, o pingat i në rejxat, i thjesht e nënqmuar së kërkushe, o la je ka do ju bin, bile bile, po kjo asë me folë nuk pëdin. Gati me zërë po mirët vesh, si shka po thët për Musa, alaihi salam. Pra këtë që i shkret, i mirë, që me ziflet. Ku dëndë me qitë këtë me këtë që qanë po këptohet? Musa, ka qenë milioner, asë besmë sven, asë pasë alikës. Musa, me shtë tesha që i ka marë, kërë kanë të babalakjeve të babgjusha tjetë të shajnë, me ljenë, e qatë gru e pak dele që që kanë qeka dha me vete dhe o harë me pa nanën e babën e mërzit, po edhe familjen e vetë, se 10 vite, se nuk ishte haber, pasi iki prej Egjiptit në Medjen, e kaloj gadishu në Arabik, dhe fut në pjesë Palestines, Sinan e Sodit, gadishu në Arabik, gadishu në Sinas, në falë, e kaloj dhe duaj në Palestine, 10 vite, zdin të sen për babë, për nanë, për familje. O mërzit, e kreju përpëndaj marveshin që e kishte me mikun e vetë, me i ruj dele 8 vjetë apo 10 vjetë, për balë me adhon që i ke në vetë, dhe thë po. Dhe, kujtë ditë të Musa, se do të ndryshe jetë atina krejtësisht gjatë këti ultimit, ku Allah Azza wa Jall e shpallë për pejgamber dhe ndryshe i qëllimi tina. Ishte vizit, tash më skara në vizitë. Tashmo dohet me thirë njerëzit fjallin la ilaha illallah dhe kanë me thirë dushmanin më të ma të Allahot që patin dë njerë në ruzëllën të kësorë. Tash, kemi cekur më herë dhe besej që të gjithë e dini
Se Musa a.s. ka jetuar një kohë, fillimisht e Firauni. Pra, pse i tha mëzë po flet, mëzë po kuptohet që apo thot, pse i tha? I tha sepse, që kanë thonë në lemat, mu i bëm Taberiu dhe të tjera, e që kemi ceko në surët Taha. Musa a.s. kur lindi, që kanë dodhe, nana e vetë, petutës, e kape, qiti një farë tabuti, një farë dipi, dhe e lanë lëmë. Tanë jenë dy opcionet, ose hudhin lëmë, ja lanë zote, se Allah inspiraj, ose e lëdhë të mëtoj, me një farë toj edhe në lëmë thella që në më shepi shavarëve, me bëjbarit, që kur dhimi lypë, policia e shtetit, maskalin gruja, sepse i prejnë e fëmijët e pasalindur, s'ka në fëmijë në shpejnë nuk ka, po fëmija pak më lartë, nga se banante ofër lumit lillë, me fshef në bari, me qitë në djep, edhe me fshef në bari, nujtë atje, po me lirë me diçka. Dhe njëherë për gutë, kërë e thanë po vlinë, kërë qaj për harrej me lirë atë farpeni, ta njëherë dhe në ta e kontrolu, s'ka kur gjë kur dulë, ujtë e ka marë, e ka që Allahu ku ka dashë. Se dhe që tjirë, shkaj në palatë fëmija, në të farë sanduku, në tabut, apo në djep, shkaj para palatët Firaunit, hyrin palatë Firaunit, me caktimin e Zotit, dhe gruja Firaun, që kemi cikësurat e lë kasas në detaje, tha, kurrëtu, ajnin li, o lek, o Firaun, Allahu në dërgaj, këtë nuri, këtë drit, të marrë, për bojnë atë një tonin, e knaqëm, fa, jo, sa në musëm vynë, bile e bërma të prejnë, kanë me prej, pa kësa bio, ja, e bindi mës me prej. A këj lëpte atje, sepse kishte pa anër, që do të lindi një fëmi nga Izraelitet, e thuhet ja këshin magjistartë, ja këshin për cilë, këshin thonë këna pa anër, e thuhet ja këshin për cilë në thonë një prej, kësë Ibrahimit a.s. se do të vjen një kohë, ku njëri pe i pasarzëve të mi, do të lindë, dhe dhe ta shkatëdorën ti dhe shkatërohet për shteti Firaunit. Jënë disa opcion alternativa, disa verzionit, dhe shta me thonë, rrëdhë kësaj andre, e rëndë se shmësht Firaunit ka vendosë në mëjtë fëmijit. Fëmijëherë shpe, o rrit, me jetë me shkurtu këtë mesele, o rrit, po të rritë Firaunit, Musa në shpe në palatë Firaunit. Shkej njëherë, edhe si fëmi i vogël, Jakopi togull, Firauni, Jakopi ka rikë një ashtyjë t'i pak, Firauni bëm tëkë. O, tha që këj koka qaj që jëmë të lipone. E gruja tha, o, ti njëri, po kësa bia, sanë zdëm këj, arriti me bindë. Edhe pak muaj, do shtë edhe nëj vetë kalaj, dhe së të ashtu nëjtë Firauni, këve që ka një gjuhët në prahën, për para në gjekës, e Jakopi një ikrën e madhe Firauni, Jakopi e ashkullë fërt një ikrën, edhe janë nuk disa kimet një ikrës. Dhe hidhrohet fërt Firauni, dhe thët thërma gjelatin këto, se nuk ja fali dakikin, kjo është ajnë cili kemi pa andër, se ka me ma marë për shtetin mu. Dhe tonë të nga vjen gjelatin e thërë, me myrë, ngrujeve të ti njeri mërë, së ta shka më thët heq, a si a gruja Firaunit, e cila bo besimtare pas taj, Mua të njeri heqë, thëtë atë dhe qka, mas e ke vendosë me mëjtë, unë kam një ide. Qfar ide e ki? Me marë një anë dhe një aqitë një gacë dhe një hurme. E thuhet një anë, në njërën anë një gacë, në njërën anë një hurme. E thuhet në njërën anë venë hurmes Floridi që kam i qitë. Dhe mja lanë që atje. E pas taj me tha mu se shka mërë. Nëse e mërë arën, në vërëzjen tjetër hurmen, dhe me thonë, pëdin, pjek, pëdin, me reprej, që me bon, së në nalë ke Firaunin, ke mujtë me të mirë, se me të shtirë së në nalë, dhe zatën Firaunin njëtë tani këte ma vonë, e ka hedhë pej malit të tokë për zale pej kodrë, e ka gjullë, gjallë ka gjullë pej kodrë poshtë, por kanë thonë në lëmatë, se lefe, se Allah ja ka marë shpirtin, saj hala para poshtë, kështu që kur kara poshtë, kara në tokë trup pa shpirtë, për mësminin dhimët,
sepse ka qenë për evlijave të Allahu, të Azza wa Jall, kjo grua që tërgimi sajna është tërgim në vete. Si dhe që tjetë, Firauni pranën pajtën me idejën e kësaj gruje, gruzve të Asijas. Dhe të shaqesin njërën anë, o hurme, o arë, së është përëndësi, flori, në njërën anë gacë, gacë sigurisht po. Kësë të thmi, tërë të ështëshimit të hurme, që është shumë logike, së thmi ja arë sa në syrën, po letjetë edhe arë s'ka dërë, dhe apo tërë të arë, e Gjebraili a.s. e shtyn, tak, dhe kapë gacën, dhe drejtë ngoj, shpejt, edhe isoset guha, edhe jetë një shaj në guha. E që në kuptan, kër rritët pas taj anisë me folë mo, nuk mërët me folë shumë mirë, vletë, por jo shumë mirë. Belbizan ka pak, Musa a.s. Këte e vërtetën Kur'ani, kur Musa a.s. erdhe, është shpalë për pejgamber në surët Taha duke ardhë për Medinit, dhe Allah Azza wa Jall i thas bahti këpuste, jemi vendin e shajte, unë jam zëtë e të, qka kja të ndurën ta në Musa, kam shtagën e, hedhe shtagën e, shte në dorën gjijë në zirë dhe, pas ta i tha, idheb ila Firauni innehu taga, ta është kime shku të Firauni, dhe me thjenë rëgëzot sepse Firauni ka te i kalu gjithë do këfihë. E kjo e njëhë të Firaunin, nga se kishtë nej tek aji si pas mendimit fort 30 vite. Pra 30 vjetë Firauni din të shikë nuk di me folë mirë. Por Musa këtu, a.s. e luti Allahun Azza wa Jall për stirash, që Zoti me a letësue të folë rritë. Dhe me stirash, kur Allahu i tha, kime shku të Firauni, e lypi, tha o Zotja, ma jap vëllahën tim Harunin ndihmëtar, ma bën pejgamber, të mdihmën. Dhe e luti mja hjekit pëngjes në të folur, wahlul uqdatan min lisani, jefkahu qawli. Zgjidhna këtë nyje, këtë belbizim që e kam, heq ma Zotja, në mënyrë që të marrën vesh ata që ka t'jo them, të marrën vesh mirë e mës të më akuzojnë, se s'pët di me folë. Mës të më akuzojnë. E Allahu ju përgjigjë të gjitha atyre kërkesave të mësat, e që kanë qenë tëtë, që kemi cikë në surat Taha të gjitha, dhe tha Allahu, qale qad u ti të su'leke ja Musa. Krejt që ka lype të dham, o Musa. Dhe Allah ja përmirsej të folurit. Hasan al-Basriu ka thonë, se kur të kërkën të Musa, mja hek zoti krejt 100%, do t'ja kështi hek zoti 100%. Por pejgamërt nuk lypin më shumë se sa që kanë nevoj. Andaj kë ka lype vetëm sa e kërkën nevoja, dhe i është përgjigjur Allahu, e që nën kuptan, kam bet pak ndoshta, por kuptohet fort mirë, ama nuk është letrari fort, aratori fort, se kërse Haruni. Për ata kjo lipi Harunin, kur ka me fol gat, dhe me fol, fort me fol, dhe të urnë vla jam Harun. Edhe Harun që kështë adhanë zoti orotari, i pa mundur, i pa poshtu, i pa parapam. Haruni, por s'falte palje në Musaot, sepse Musa ishte edhe hec kërësor dhe këta dytë gjithmonë bashkanë, gjithmonë bashkë, deri sa ka vdekur Firauni, Haruni në etihë, kur Allahu pas e kaluan detin, dhe Musa e tha, tashmë do të me shkuën këtës, thamë, ku me shkuën këtës? Ju me shkuën këtës, në me që më bua tje. Me shkuë, me liftu me qatë popull që është në këtë, se në kanë dhe zërpuë e vendin e shajtë. Me shta njerë gjiganta, kur pasha zëvët në gudze kush pe neve, me shku. Pa, pa, diqka shkëti me zëvëtin tënë. Idheb ente wa rabbuke fa qatila inna ha hona qaidun. Shkëti dhe zëvëtit liftan e na jo, me gudzu heq, pa na përrin qëto. Qështu e në këta. Këta e në qështu. Qështu ka përshkru Allahu. Atër Musa i që i duar, thë, o Zotë i janë, o Allah,
nuk kam dorë kërkan pas vetës time dhe vllautim. Ndam, fëfruk, ndam, mua dhe popullin, fasika në ta. E Allah Azza wa Jall, atër u a bërë haram. Haram kale, inneha më haratun alehim, 40 sanatan, yatihuna fil ard. Fela ta'sa lil qawmil fasiqin. E kanë haram 40 vite, 40 vjet e kanë haram. Krejt këta që janë me ty, me hinë këtës. Letë hinë. Krejt këta e kanë haram 20 vite. Dhe kjo periud që periuda e tihit të bënë Israel dhe është njohur në të vratën dhjatën e vjetër dhe e dinë Izraelitet këtë njarje në detaje. E njohur këtë njarje. Ta gjatë saj periude 20 vjeqare ka vdekur Haruni në fund krejt, ka vdekur Musa a.s. Deri këto ishin bashkë. Deri këto ishin bashkë. Nese, pra Musa a.s. Tash këtu këpja përmenë, mësë dalë për teme se kemi në disa jetë tjera, tash këtu po i thërë, ti, menzë që mirë e zhvesh ka fletë, kanë thonë, limoja ka për sëllën për përmenë të kaluarë, Po do me nësmu se ti, po ti dje ka në para Belbanin, në vazë këtë ditë me full, e ti për në kalëzë në eve sëtë, kishem për i gamër, me nësmu para të tjerve. A në fakt, Musa nuk është më Belban, Musa fletë, a s'ka qenë kur i Belban, por ka pas ka pak vështërsi, sepse gjuha, i ka lanë shë a i ka preje, ju ka dijek. E Allah e shëroj të barëke vë të ala. Këthejme të jetët që kemi para vetës, pra, pra Fir'auni po thëtë, Em ene khajrë min hadhe ledhi hu me hinun, wa la je kado je bin. A, popullet vetë, unë jë me mirë se sa kë, i cili është i nëshmuar, është që qanë, ma dje dhe me full nuk dinë, pra, unë e kom pushtet, unë e kom pushtet, unë jë mret, edhe lëmej të esin, me urdhërin tem, e nën mu, e nën palatin tem, e në përkopshët e mija, unë e kam të dhe kam të dhe kam të, ndërsa kë, kësë ka sen, andaj unë jë me mirë se sa kë. Vajzdojnë edhe me të i Firauni dhe sjellë dyshimet të tjera. Fëleula ulqia lehi esuire ton min dheheb. Këj pa pretendan që është pejgamber. Me qenë se pa pretendan që është të më kam pejgamberi dibidoza, i vëbëk që qanë fukara s'ka gjo për anë shpijrë të ta, që shëllën zotë i kështu atë pejgamber. Këj nga mendje madhësia dhe arroganca, dhe qëllim nuk ka me i bindë popullin që mu se më zgabërën pasu. Andaj po e thëtë, ma se pa pretendën që është pejgamber, pse valë nuk i zbret këti zoti bëllëzëk për arit, ose me i dhanë stëlitarit, mu veshë njëri, me veshë ari. Ka thonë më gjahidi, apo dykush për ulemave të selethe, më gjahidi e kam pasë radit në atë zaman, Kur dikush vendose që lideri madhe bojnë për hajë në dikujna liderizme në popostën e madhë, që ka bojnë, marrën dy rrath bëllizyk tarit dhe janë gjesin, plus ja marrën falloj gjyde, në falloj diqka mantili, prej me ndafshë, prej dhe aqesin krahve. Dhe është simbolik se kjo është i madhë, kjo është lideri jonë, kjo është i pari jonë. Edhe sa dhe bojnë disa liderë, Nëse janë ti atje në Azin qëndrore, bëjnë Kini, bëjnë Nepal, bëjnë në Tajland dhe bëjnë një pjesë ndoshta disa shtete afrikane, kërë bëjnë dykën të madhë, kërë plak, kërë të kabiles, kërë plak të kabiles, apo diçka, që ashtë e mushë një me lule, me bilizika, një me bop, kështë që simbolik se kjo është i pare. E tash kjo pëthët Fir'auni, po atë ishte kjo pejgamber, rrenë jo kanë, zotë të vetë me dërguë bilizik ari, Apo mi dhanë, e kjo pasaj më vesh me ta, më dhukë që dikushin, dhe ju e të mkaqë, por, o gja e ma hul me la i këtu më këtërinin, apo me pas me laqe të cilat e shëqërojnë atë, njallë të të majte, e shëqërojnë se të rëpruje, dhe dëshmojnë me laqe, se kjo pejgamber, pëtë një të në kohë, edhe mbrojnë atë. Kë ma tronin e ti, legjiken e ti, që njëri malë, dhe të pas në vetë të tërpruja, dhe nëse është kusht i madhe për në pas tërpruja. Pra në fakt, kë pëmënuhet me silë dësa fakt argumente, manipuluse, me të regu se i madhe për i madhe jë mund,
kjo është I vogël, andaj këtë mos e beson ne. E pastaj thot Allahu tash, fastakhaffa qawmuhu fa ata'u. I boni për vjetë I poplën e vetë, me ndje lehtë kanë qenë ata, lehtë o shepen, o manipulun, fë e ta u dhe ndëgjuan, dhe ndëgjuan atë, pra pasuan atë. Innohëm kanu komën fasikin, më të vërtet ata ishin popull fasika të presht, të presht. Tani, Firauni përdan një pësjel kënë së argumente për quen kjo apo fakte, popullet vetë, se kjo është më meritor me qenë I pare se sa Musa, po shtetin, famë, pasurin, që I ka, oratorin që dhe më folë mirë, nësë ka ditë më folë mirë. Dhe nënën tjetër, Për sjellë se shenjë argumente, që tjetë për Baltina kondështare, këtë asë Musa, nuk mëriton tjetë lider I juve, për sjellë vërfrin e tina, skamjen e tina, mësë pasërit për shtetë, pas, s'ka stëli, ma dje dhe nëse vesë nuk është shumë I qarënë të folur, pra si mbas tina, këto kriterë nuk I pletësana si Musa, nësë anë plesejt e tanat. Simbasti. Po jo e simbasti, pa dhe poplu I bëndën qështu. Subhanallah. Allah për I se këto për Firaunin, parin e ti në karshë Musës. Për të një të një në cekë Allahu më lartë për pejgamberin ton dhe parin e ti në. Të cilët e dhe ta thanë, asë gjithë zotë të dikën, tjetër me bo, pejgamber, është këtë fukare, këtë njëri që nuk kanë dhe një pesh, dhe një pozitë të larta. Pra, prej Musës, dhejtë I pejgamberi, kështu ka qenë. Po edhe para tyne, po edhe mas tyne, po edhe sëtë. Po edhe sëtë. Ta shtu I shkru këta jetë, ty komentu, unë në thesha me vetë vetën tenë. Po një I ta gjo është sëtë. Qka ka ndryshu? Tregam një. Sëtë kush është, kujna I mirët fjalla, kujna I jetës fjalla, kujna I hapet rruga, ati që është pështet, ati që ka famë, ati që ka krah, ati që ka lekë. Edhe në kohë budolla e një ignoranti me I madhe. Gjithë mirë e ka I. Aja ka mirë gjithë, se ka pështet. Aja qëllën gjithë, se ka pare. Ati hapet të në rrugë, sepse ka hemen, ka famë njëri, ka krah. Ndërsa këtë jetëri, I cili s'ka pështet, s'ka krah, s'ka lek, këj le tjetë me I meqmi, le tjetë me I miri, pas nërë nuk I loj me hi. Edhe nëse loj me hi nërë, në fund të dera që ti. Edhe kësh fjallën s'jatë. A nuk është qështu? Qështu është edhe sëtë, edhe të këne shqiptarë, edhe të këpopojt e tjerë qështu është. Pra të këshur njerëzit, kësh edhe që botën sëtë? Kush është shtetet e botës, kush bëhet kryetari I shteteve? Fukareja, që ajtë s'ka krah, gjoma një shtetën botë, gjoma. Një njërë e kanë, në që të shekallë për shekallë, një njërë e kanë, që I qënë vjetë që manë menë bota, në kërëgatë, në farqatje ku diju në fshatare që I thishë, me opongë, ma që ashtu fukare. Edhe hele për menin, presidentin ma fukare, presidentin ma fukare. Sën bëhë është presen dhe të ka një pasër. Smonë është më bëhë diku shë pa pasë kra. Qështu e ligjët e dënjas, njerëzit shë. Në ngrehin qështu njerëzit. Pra e marrin kriterë, Allah për ne I cekë të neve. Këtu kriterë I kanë marrë, Firaun dhe populli ti, kënë se me të regu kështë ka mire, keqë. Ndërsa, mësplecimi ty një kriterëve është, anë pëse ti përfim për nga mërë, anë pëse ti kësil argumente sa të dush për Zotit. Sen së kërin ponë. Me fellurin tonë, sa do të që I sjellë fakte, e je I meqëm, thua, burra, bë mullë, ka do me bëllaf, me kanë mullë me tyja, pësullet hiqaj me ty, asë nga në hiqë. E ty, anë pëse e me I meqëmi, edhe kemi se miri. Pësë në gojë, së në kërkoshë.
sepse s'ki lek, sepse s'ki fam, sepse s'ki krah, sepse s'ki pushtet. Qëto dënjaja? Qëto dënjaja? Andaj, drejtsin këtë dënjat plot, mas lep, se maran, se shkatrohesh, se demoralizohesh, se dëshprohesh, por nuk e gjendet. Edhe kjo është fakt, prej fakteve bindse, pa më hushme, se do të me qenë botë atjetër. Do të me kështu një botë, ku atje më rëhakon, i meqmi, i dishmi, ati që është bë pa drejtë, kështu më rëhakon, atje më botë atjetër. Ati le për drejtsin, absolute të përkryer, para gjikacit, së prema absolut Allah të madhuron. Këtë dënja, që është të fokusinon këtë dënja. Që është të fokusinon kjo. Këthejmë të ajete se dhe është zëtëm, edhe përshpejtoj pak. Fas të khafe qomu fe tau, innëhum kanu kanë fasikin, fa lemma asefuna në të kanëna minhum, fa gërkëna me gjmajin, dhe kur na hidhruan ato shumë, për dhëtë Allah, kur na hidhruan shumë. Asefuna është me të pru, ma ke pru shpjet është në thejmi. Njëherë, të pruve. Të falë njëherë, të falë dyherë, të falë triherë, të falë katëherë, dikur më thëtë të pruve. Edhe dohet me të ndëshku, sepse më nuk të falë. Pra Allahu për thëtë, dhe kure të pruven ata, na hidhruhen neve shumë, ne intëkam në minhëm, u hakëmërëm për i dyne, Firaunit dhe popullit të tina Parishtine, fa agarëknahum e gjmajin dhe i fundasëm që të gjithë. As një prej tyre nuk shpetaj. Fejallnahum selefen wa mëthalil akharin dhe i bëm shambull, ërnek dhe moster. Qëta mendje më dhej, fa njerës të më dhej, që është kemë pushtet, e kemë këto, e kemë këto, e kemë këto. Po, edhe lëmejt për jetës më surë dhe tëna, e që të fundohës Allah dëna me të njëjtin dënim. Ujnë po e përmentit, dënën atje nujt, fundus nujt, përshkër nujt, dhe dënëj Allahu në këtë dynja, para se me dënu në ahiret, dhe mbeti shambull dhe mosër Firauni. Prej kur është fundusur, deri se gjenerat pas gjenerat është për cilur, për së kjeqi. Dhe kam e për cilë deri në kiamet, se jashtë ka i bëri Zoti, ati njëriju dhe ati populli zullumqar të cilët i te kaluan gjdo kufi të mund shumë. Allahu, në ruajt imanin zemra tonë, ja rabel adimin, e në fërsof të rkit din, e në ruajt pëshirët i gjdo shirët. Allahumma amin, wassalamu alaikum, rahmetullahi, wa barakatuh.